edhe më shumë në lidhje me sukseset e kampiones Lara Kulturi që përfaqëson Shqipërinë, kemi në studio dhe presidentin e Federatës Shqiptare të Skillës, zoti Elvis Toçi. Një arritje jashtëzakonshme. Ju vetë i prisnit këto rezultate? Të them të drejtën, i prisnim, sepse progresi i Larës ka ardhur progresiv, pra nuk vjen nga asgjëja. Ky rezultat ka nisur 2 vjeç fal familjes së Larës. Lara Kulturi dhe familia e saj kanë një jetë të tërë që i dedikojnë sportit skive dhe Lara pambarësisht mbas një dëmtimi vjet në ligament, Lara ka ardhur, rezultatet e saj gjithmonë po vinë duke u përmirësuar mbas dy rezultateve të shkëlqyera, një në Amerikë në vend të 12 dhe 13 në Kranskagora para një jave. Kjo e djeshmja ishte surpriza më e bukur. Vërtet, vendi 9, kush e dëgjon 9 duket shumë e madhe, po unë dua të bëj një shpjegim të vogël për ata që na dëgjojnë. Vendi 9 me një kohë kur ti e nisur e 6 jeta në nisjen e parë, ti ke humbur 2 sekonda fal borës të prishur që është bërë nga lëshimi i 50 ca të tjerave, 59 vajzave të tjera. Kurse në garën e dytë, që ajo ishte e pesta, bëri rezultatin më të mirë në botë. Pra ne në gjirin tonë kemi një kampione bote absolute. Pra në qofë se Lara vitin tjetër do të filloj dhe këshu i ka gjithë gjasat, e 30-ta, e 29-ta, e 28-ta, ajo ka rastin që në dy kombinimet e dy garave, ajo mund dali kampione bote shumë shpejt. Mund të ketë surprizë që deri 20 vjeç ajo të jetë pa diskutim kampione absolute bote. A është ky objektivi i radhës për Larën? Tani do pak fat, natyrisht njeriu kur hyn në një garë, çdo kush do më të mirën për vete, për ne, për kombëtaren tonë pa diskutim. Prindët e saj, të cilët i kanë dedikuar gjithë jetën Larës edhe sportit skive, dhe ne mendojmë që shumë shpejt Lara, të shpresojmë Zotit, sepse ky është një sport me shumë rrisje brenda vetes, pra ti mund të kesh edhe dëmtime, dhe urojmë që mos kemi një dëmtim, sepse ai e rikthen dhe njëherë humb një vit pauze, shumë e vështirë rikuperimi, po me kalkulimet, me matematikën, me përgatitjet, me gjithë dedikim, dhe faleminderit dhe ju mediave që gjeni kohën, gjeni, unë ndjem shumë i lumtur se sporti skive për ditë më shumë po merr vëmendje të jashtëzakonshme dhe jemi në një rrugë të mbarë për ta bërë sport kombëtar. Pa diskutim. Elvis, jam shumë kurioze, në momentin e parë që ju e propozuat Larës që të ishte të përfaqësonte Shqipërinë. Si e priti? A ishte e vështirë që ta bindni apo? Jo, nuk ka qenë fare e vështirë për ta bindur, sepse Shqipëria i ofroi disa shanse, disa mundësi në karrierë, të cilat e bën karrierën e saj të spikati dhe unë bile ka marrë për gëzime është për të çuditur nga specialisti jashtëzakonshëm italian që thot ju keni shpëtuar një talent botror që shpesh herë ka talente që në moshë të vogël mund ta zë rastin e Mesit në futboll, pra po mos merre nga Barcelona dhe të ekspozoj. Ne nuk jemi Barcelona, po ne i dham shansin këtij talenti të ekspozojë në Kupën e Botës, siç e thatë dhe ju, ishte shembulli i parë që një 15 vjeçare të futej në Kupë Bote. Këtë ta jep një përfaqësuese e vogël siç jemi neve. Dhe këtë shans, një talent i kaq të madh sa Lara, ja ka dhënë Shqipëria. Pra ata nuk patën asnjëherë hezitim dhe unë dua të ndaj me ju një lajm të jashtëzakonshëm tjetër. Mbas një jave, për herë të parë për Shqipërinë fillon dhe vllai Lara Kulturit, Juri Kulturi. Pjesë e Shqipërisë? Pjesë e Shqipërisë, dhe ai është një talent tjetër, 13 vjeç, ai ka qenë kampion për moshat pa diskutim në Itali dhe kampion bote për ato grup mosha që organizohen kampionate botërore. Dhe për herë të parë ai në Itali në Alpa Cimbra do të organizoj garën e parë në flamurin e Shqipërisë. Dhe ky është një lajm prap shumë i madh, pra nuk do ngelet vetëm Lara, nuk do jetë Deni Xhepa, nuk do jetë vetëm Kevin Qerimi, pra do të kemi gama e shqiptarëve të ri dhe të naturalizuar do të jetë më e madhe. Presim pra një tjetër Lara që të ketë ne do kemi dhe këtë djemt, unë jam i bindur dhe Deni Xhepa dhe Kevin Qerimi janë duke u stërvitur me seriozitet. Deni sot pati një garë të Kupës Evropës, sepse e kemi lënë hije, po Shqipëria të futet dhe në Kupën e Evropës një vend tjetër. Po Lara e qoj stekën kaq lartë sa pjesëmarrja në Kupën e Evropës po kalon pa u dëgjuar. Me vërtet në fakt. E përmendët edhe ju që nëse Lara, Italia është bërë pishman, themi kështu që ka humbur një talent si Lara. Megjithatë, nëse do të përfaqësonte të kaltrit, mbështetja do të ishte shumë e madhe. Po sot që flasim, nga shteti shqiptar, çfarë mbështetje ka një sportist i këtij niveli? E them e drejta, natyrisht Italia është një federatë që duhet t'i jap sa shifra, 62 milionë euro federatë.
kur ne jemi 50.000 euro, më falë, jo milion, 50.000 euro federat, që këtu ne kuptojmë një disnivel të jashtëzakonshëm. Megjithatë, Lara ka bërë mes nesh të lëvizi një energji e jashtëzakonshme, e cila unë jam e bindur që do të kthehet dhe në suport material nga shteti shqiptar, jam e bindur që do të kthehet dhe në përkraje mediatike dhe në përkraje njerëzore. Ne kemi nevojë dhe për tifozët shqiptar, po ju jap një rast, për shembull Vlahova, Slovakia, është e vetmja në Sloveni, në Slovaki, dhe gara e radhës është pikërisht të shtunë të diel në Slovaki, aty është një kombi tër i cili merr pjesë sepse i jep çdo javë kënaqësinë të ngrihet flamuri slovak dhe Lara shumë shpejt ne do jemi pothuajse çdo javë do të ndihet krenar çdo shqiptar. Kështu që Lara jam e bindur, ne jemi një komp që shumë pak energji duhet të argjojmë për të mbështetur Larën, familjen e saj dhe djemtan që janë në një rrugë shumë të mbarë. Pra ne nuk kemi vetëm Larën, jo vetëm një dritë, por ne po shohim që këtë sport ta kthejmë në një energji kombëtare, ta kthejmë në një ingranazh, të krijojmë heronjin tanë që ne të krijojmë sportin e skive në këto male kaq të bukura. Duhet të thënë në fakt, e përmendëm edhe më parë që Lara është vajza e një kampione olimpike, a ka mundësi Shqipëria në të ardhmen që të siguroj pse jo një medalje olimpike, jo vetëm nga Lara, por edhe nga Deni Xhepa? Apo dhe sportistë të tjerë, po përmendëm. Fjala medalje olimpike edhe mua më zhdukur një fjalë shumë e thjeshtë. Përpara dhe kur e dëgjon një ëndër shumë të bukur që mund të sillet një medalje olimpike. Rasti Lara Kulturit më ka bindur dhe jam një njerëz që jam me këmbë në tokë që medaljet olimpike mund të sillen me një seriozitet të jashtëzakonshëm dhe ky seriozitet duhet të filluar që në fazat e hershme dhe Lara i ka gjithë ingredientet. Ne kemi të gjithë bazën teknike, njohuritë, të gjithë ingredientët që të bëjnë një medalje olimpike. Pra medalja olimpike nuk vjen në qiell të hapur, pra nuk mund të duhet shumë punë dhe duhen shumë struktura. Dhe Lara Kulturi unë mendoj që po të ecin në këtë rrugë në 2026, në lojrat e Cortinës 2026, në qoftë se nuk na sjell medalje do të na japi shumë emocione. Shumë emocione. Sa i përket stërvitjes së Larës, sa ori duhet, organizimi që ju bëni vetë si federat, pushtetja që i jepni? Bët një pytje shumë të bukur, se shpesherë unë Lara është në moshën e vajzës time. Lara nuk ka një fëmijëri të zakonshme si çdo njëri tjetër. Lara është e dedikuar 24 orë sportit të skive. 24 orë. Pra Lara ka abandonuar shkollën dhe shkollën e bën online ose e bën ato pak orë që ka në dispozicion për jetën e saj personale. Është një përpjekje jashtëzakonshme titanike që në orën 6:30 të mëngjesit, pra ata zgjohen në 6:30 të mëngjesit, në orën 7:30 kanë dalë në pistë dhe është një jetë, duket shumë e bukur kur e shef në ato drita, në atë borë dhe kur e shef nga ngrohtësia e Tiranës, duket shumë e bukur, por nuk është gjithmonë kështu. Është një torturë, është një sakrificë e jashtëzakonshme që një kampion e jep nga vetja vet. Dhe unë këtu gjej rastin të falenderoj një fëmijë i cili e do atë. Dhe Lara, përveç se një kampione shqiptare, do të bëhet një model se si njerëzit nëpërmjet një pasioni, nëpërmjet një ideje për të bërë diçka, nëpërmjet sportit, nëpërmjet vlerës, nëpërmjet punës, Lara është tamam vajza që çdo kush do ta ndëronte ta kishte. Pri vitesh ju i zhvilloni kampionatin kombëtar, e zhvilloni në Itali. Kjo për shkak të kushteve, për shkak të sportistëve të pakët. A kemi në të ardhmen në një projekt që mbase mund të zhvillojmë këtu atë kampionatin? Ja, t'ua shpjegoj unë. Apo është shumë e vështirë ende? Do më thëmë, për mua, sot për sot është një mision një pamundur. Do më thëmë, unë jam nga natyra shumë entuziast, po është po spate këmban, nuk mund bjeri këmbana. Pra gjë e parë, ne nuk kemi arritur akoma të kemi teleferikët e parë dhe pistat e certifikuara për të bërë gara dhe kombëtare, pra jo më ndërkombëtare. Pra ne jemi në një moment që vërtet Lara ka dhënë disa sinjale që projektorët e vëmendjes të biznesit, të qeverisë, të kthehen drejt maleve. Pra ky është një proces që do të doj kohë, pra do të doj kohën e vetë. Kemi dhe një lajmë të keqë që koha ngroja globale, se kjo është i temë që diskutohet gjatë, po ne të skive e ndjejmë në kuriz. Pra ne flasim në gjitha aktivitetet që ne kemi qenë, temperaturat kanë qenë shumë të larta. Pista ka qenë shumë e dëmtuar, pra nuk ka më akull
në Slovaki binte shi. Pra në Sloveni binte shi dhe kjo ishte një lajm shumë i keq për botën e skive. Pra dhe në Shqipëri për të zhvilluar pista skish me temperatura kaq të larta, ne sot jemi në Tiranë dhe ka një temperaturë kaq të lartë, pra imagjinoni dhe në Korçë na kishte rënë bora dje dhe pardje, ka filluar të shkri. Pra nuk ka më investitorë të cilët sakrifikojnë lekët e tyre për një kohë kaq të kufizuar, pra mund ta kesh borën një muaj, por nuk vlen që për një muaj ti të investosh shumë atë mëdha. Megjithatë, prap optimizmi të shohim. Pyetja fundit, a mund të kemi sportistë shqiptarë që një ditë pse jo të garojnë si Lara apo si Deni Xhepa dhe të jenë shqiptar me pasaporte? Shumë me pasaporte është dhe Lara. Dhe këtë pyetje bile unë gjithmonë kam arritur në shumë media të mësoj të gjithëve që Lara është si ty dhe si unë. Lara ka gjithë të drejtat që kemi në të dy nga ana ligjore. E kisha më shumë, a ka kampion që po rriten? Jo, në Shqipëri nuk do rriten kampion. Po spati këmban, nuk ka se si të rriten kampion në Shqipëri. Do më thënë, këtë duhet a heqim nga mëndja dhe është një pytje që ju e bëni me shumë të drejtë, se keni mangësi informacioni, po nuk pate ski lifte, po nuk pate ku do fillojnë fëmijët. Që këtu mbaron pytja në është e pakuptim, të kështu që mendimi im është që Lara dhe të gjithë fëmijët tanë që jetojnë në Itali, në Kanada, në Austri, në Francë, na janë afruar jashtëzakonisht shumë fëmijë. Dhe nga Kanadaja kemi një vajzë të vogël që sapo na është afruar 15 vjeçë. Pra domethënë shqiptarët, ky emigracion është kontingenti ynë për të sjellë skin në planin global. Po në të njëjtën kohë dhe Lara ose të tjerë të cilët duan të zhvillojnë karrierën në Shqipëri, ky është një treg i lirë, gjithkush mund ta zhvilloj karrierën ku të doj, pra ne nuk duhet kemi akoma gjykime pse një italian ose pse një komsi tjetër vjen në Shqipëri, se dhe ne shkojmë zhvillojmë karrierat tona. Edhe thash dhe në një televizion tjetër, Dua Lipa ka zgjedhur të zhvilloj karrierën në Golden Globe para disa ditësh, ata thanë këngëtarja angleze Dua Lipa, ne e dim sa shqiptar është, pa jo ka zgjedhur të zhvilloj karrierën si angleze, kështu që është e drejta e çdo njeriu. Aq më tepër kur sjellin suksese të tilla dhe medalje të tilla që ngrejnë lart flamurin shqiptar. Kampionët gjithkusht i mban për vete dhe ne kemi fat që kemi Larën dhe duhet ta mbajmë të gjithë së bashku. Pa diskutim. Ju faleminderit shumë, ju uroj gjithë mirat edhe me lajme të mira. Presim akoma, sigurisht. Ne kemi ambicie shumë të mëdha, megjithatë fati duhet të jetë është edhe fat. Patjetër.